qenëse duhet të respektoj heshtjen elektorale, apelin tim për të gjithë qytetarë shqiptarë, të gjitha bindjeve, të gjitha orientimeve, për ditën e djerë, dëshoj ta bëj sot. Unë ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve, me maturinë, me qytetarinë e tyre, të kontribojnë në këto zgjedhje për procesin zgjedhor më të lirë, më të mirë në historinë e këtij vendi. Zgjedhjet e 28 qershorit zhvillohen me infrastrukturën teknike më moderne që mund të ekzistojë kund. Zhvillohen me regjistër civil elektronik digital, lista votuesish digitale, letër njoftime digitale, numërim digital para kamerave. Pra, është bërë një përgatitje e jashtëzakonshme. Një moment është jashtëzakonisht jetik. Shmangja e çdo lloj tensioni. Dhe e dyta, të mos lejojmë që një virtut, një vlerë madhore e jona, si që është solidariteti familjar, të na kthehet në një dëm serios për zgjedhjet. Çka do thotë? Që të gjithë ne, me familjet tona, kush me bashortin, të tjetri me prindrin, me gjyshrin, me vllahën, motrën, do shkojmë nesër, pas nesër, në kutit e votimit. Por, kushti vendimtar është që asnjëri të mos tentoj të votoj kolektivisht. Unë kërkoj mirëkuptimin e çdo qytetari shqiptar të shmang me çdo kusht këtë standard i cili dëmton shumë zgjedhjet. Votimi kolektiv dhe vota e lirë janë të papajtueshme. Kjo është një vërejtje e përsëritur që e drejtë që vëzhguesit miqtan kanë bërë për procesin zgjedhor në Shqipëri. Asgjë nuk kemi më në dorë se sa shmangin e saj. Ftoj komisionerët e të gjitha forcave politike të mos pranojnë që në qendrat e tyre të votimit, ku ata drejtojnë procesin, qytetar, qoftë dhe një qytetar i vetëm, të mos votojnë ndryshe veçse individualisht. Vota individuale është kushti më themelor për të konsideruar e lirë dhe e ndershme. Ftoj pjesëmarrjen më masive, e cila duket se do ndodh. Unë ju e dini që jam shumë i pakët në parashikime, por në dy gjëra që unë parashikoj, njëra për i tyre është se do të kemi një pjesëmarrje vërtet masive. Ndaj dhe kjo është një zhvillim shumë pozitiv, sepse natyrisht nuk do të duket shumë tek përqindja, por do të duket tek numri i votuesve, krahasuar me zgjedhjet e tjera. Dhe kjo përbën një zhvillim shumë pozitiv. Edhe njëherë, apeli im për të gjithë mbështetësit, të gjithë anëtarët, simpatizantët e forcës politike që kryesoj, por dhe të gjitha forcave politike dhe gjithë qytetarët, të japim nesër, pas nesër vendit, procesin zgjedhor më të bukur, më të mirë, më të lirë,
që vendi ka njohur në njëherë, dhe të dëshmojmë se besimi madh që është vendosur tek ne, nga qytetar shqiptar, nga miqtar në botë, justifikohet plotësisht. Që unë nuk isha dot korrekt, sepse Tirana ishte e përmbytur. Imagjinoni ju, kur përmbytja pengon kryeministrin, se që heqin qytetarët e shkret. E përmbysur nga një çerkore shi. E përmbytur, e përmbytur. Po, Edi Rama organizoi një provokacion ordiner. E bëri këtë edhe për faktin se sheshet nuk i mbush dot. Me qenë se së mbush shtetë, sheshet i lam këtë rrugën këtu. Le ta bëj aty mitin. Por, sheshet janë për festat e mëdha. Se bën dot, e ta mbaj, sepse pastaj, le që më thanu dhe tjetërën, që po bëj gati të shpallë të bojkotin, lërëthash, higja pretekse. Kishim një projekt, ne e ndryshum, nuk prish fare, punë ishte një projekt fare, thjesht a i qys, dhe le ta bëj, rëndësishme është, që zgjedh vetë të ngushtën dhe jo hapsirën, se çfarë do i sjell ajo, unë nuk kisha në gjë tjetër, se ju e dini që unë, kur ka ardhë në protestu, këtu kam dalje, kam përshnet. Këtë vetë prasysh, nuk kam unë, këtu ka protestu me qinë herë, ka ardhë dhe vetaj, në protesta, në kryet protest. Dhe kam dalje, kam salutu. Ju i cilësuat provokacione, zoti kryeministër, por a mund të ndikojnë këto tek rezultati përfundimtar i vëzhguesve për fushatën elektorale, por dhe për zgjedhjet? Jo, këtu ka dokumenta për to. Ka dokumenta, ka një traditë. Mi tingjet, 20 vjetë janë zhvilluar në dy sheshet. Absolutisht, me qofë se zotëri e ti, do të kërkon të sheshin së Skënderbej. Unë isha i gatshëm, ta ri pozicionoja orarin, jo t'i kja nga sheshë, po orarin, dhe ri pozicionoja, se këto janë, mi tingjet, mbyllë, e bërën 7, e bërën 8, e bërën 9, nuk ka në, kjo është festa e saj. Por aji ka fri nga sheshet. E problemi. Ma di indirekt, më thanë që ja kishin sugjeru, po kishin një rejën se mbush data do. Po së mund qasë të tjetërin. Mërë atër këte. Mërë këte. Mërë këte rrugën të 60 metra e gjërë, sa është kjo dhe i kaj. Rezultat në votimeve? Ku? Në seli? Do të apresë në selinë e Partisë Demokratike, sepse ajo është normale, aty janë mështetësit, janë ata të gjithë që kanë dha një kontribut të jashtë zakonshëm, edhe do t'jenë me ta, të ndaj me ta fesën e fitores. Mbrëmë darkë, pastaj gjatë gjithë natës dhe deri sot mesditë, Kryeministri i Ikje i Shqipërisë zaptoi forcërisht bulevardin Dëshmorët e Kombit për të mos lejuar organizimin e festës që sonde do të përmbyllë fushatën tonë. Njerëz dëshpëruar bëjnë gjëra të dëshpëruara, por kjo lloj shprehje primitive të dëshpërimit. Dy ditë përpara zgjedhjeve, nga ana e njerëzit që qeverisë Shqipërinë e sapo antarësuar NATO, tregon edhe një herë se sa i padenj është Sali Berisha për të drejtuar këtë vend. Çdo kujt në vendin e tij do t'i vinte turp ta çonte në mend këtë që kryeministri i Ikje bëri sot, duke shqetësuar qytetarët e këtij vendi dhe duke vënë në pozitë vështirë Shqipërinë për parasyve të gjithë botës që në ndjekë me mëndje në gjithë do hapë drejtë provimit math të 28 qëshorit. Dhe këtë turp është një arsye më shumë që të gjithë votojnë në 28 qëshorë për të mbyllur kapitullin e politikës vjetër, që rronë duke nëzitur dasi e shere dhe për të hapur një kapitull të ri, ku politikat mos në japë vetëm arsyet për të ndarë në pikpamje, po dhe motivet për të bashkuar, kur duhet si shqiptar dhe për të mirëkuptuar gjithnjë si qytetar. Ndërkohë të gjithë duhet ta dinë se ne do ta mbrojmë votën tonë në 28 qershor, njësoj siç mbrojtëm vendosmërisht sot lirinë tonë për të mbledhur dhe për të festuar në këtë mbrëmje të fundit përpara zgjedhjeve. Presionet e kërcënimet e atyre që duan të mbajnë me zor pushtetin janë shembulli më kuptim plot se ky pushtet nuk e mban dot më vetvete. Ka marrë fund moralisht. Pas dy ditësh do të marrë fund edhe politikisht dhe do të marrë frymë lirisht e gjithë Shqipëria. Bulevardi Dëshmorët e Kombit është i lirë. Mbrëmja
është e jona. Të gjithë miqtë e dëshamirësit janë të ftuar të vinë në festën madhështore që është festa e tyre. Ashtu siç janë të tyret edhe zgjedhja e 28 qershorit, ku askujt nuk duhet të shkojë ndër mend se mund të prek votën e popullit. Çdo zgjedhëse zgjedhëse duhet vi shumë i qetë sot në fest, siç duhet të shkojë shumë qetësisht në votimet e së dielës. Ne jemi të përgatitur të ruajmë e të numërojmë drejt çdo vot, edhe më mirë se sa në Tiranë 2 vjet më parë, dhe të gjithë bashku do të fitojmë në gjithë Shqipërinë edhe më thellë se 2 vjet më parë në Tiranë. Miru takofshim sot në mbrëmje në festën e mbylljes fushatës sonë.